cilën do tjetë e ardhme e Bamir Topit në politikë dhe në partinë frimare e demokratike. Kjo nuk është një pyet i enigm, pasi brënda kësa jave pritë të zbardhën detajet përfundimtare, pas një takimi me skruetarit të grupit një smotar Gazmen Doketa, dhe Bamir Topit, si shthuet inisiatorit kërësor të kryimit të frimës së re demokratike, deri tani në heshtje për shkak të funksionit që mbante deri në datën 24 korik si president i vendit. Në një intervjist për kanalin 7, antari grupit një smotar, Aleksandr Biberaj, sjaron se kjyta takim do të përcaktoj modalitetet e pozicionimit të Zotit Topi në partin frimare e demokratike. Brëna javës besoj që do bëhet takimi me Zotin Topi për të diskutuar modalitetet, besoj të angazhimit politik të Zotit Topi. Këshu që do tjetë tjet një knajsi e veçant për fërëdën në angazhimi Zotit Topi në frimin demokratike. Pyjë tjesë nëse Bamir Topi do tjetë kuretari partis motere në vend, Zoti Bibera ju përgjith. Êshtë shpet për të diskutuar për pozicione, sepse ne kemi një grup një smetar, që drejton nga Zoti Oketa. Kjo dhe konform legislacionit, një partijer e kur kryot, du të ketë pa tjetë një grup një dhe një kryetarë, dhe këshu do të vazhdojtë funksionoj fërëdeja dheri në, në fushatën e zjedhjeve brënda FRD-s. Naturisht që vendimarën do da do da ketë vetë zotit topi, por uh, si që është deklaruar, besoj fundi gushtit ose filimi shtatorit, uh, do ta rigjej në, në, politikë. Me njërë pas përfundimit të mandatit presidencial, Bamir Topi o shfaqë publikisht me një pjesë të grupit një smotar të frimësëre demokratike, e cira e njëtë në si partia e Bamir Topit. Për të realizuar zyrtarish përfshirjen e ti në këtë forcë politike, Zodi Topi lajmëroj një takim e kreu në grupit një smëtarë gazmentoketa, takimin cili do zhvillot bërnda pak ditve dhe ku do të bojnë publike për mediat, detajet të reja rreth karierës politike të ish presidentit Bamir Topi, i cili pësoj një ndarit të thell politike me partin demokratike, ku aderonte dhe që e zgjodit president 5 vjetë më parë.